Atëherë shikojmë pak algoritmin dhe si kur jepen tre brinjët A, B, C dhe të gjesh perimetrin e sipërfaqen e tij. Po gjë e parë duhet të shikojmë disa kushte. Atëherë kam dhënë brinjët, duhet që të plotësohet kjo treshe, domethënë që shuma e dy brinjëve të jetë gjithmonë se brinja tjetër. Në momentin që plotësohet kjo, ti të më afishosh gjysmën perimetrit, më afishosh pra të gjesh gjysmën perimetrit, të afishosh perimetrin dhe më pas të gjesh sipërfaqen me formulën e Heronit. Nëse kjo nuk ndodh, i bie që personit të ndryshoj brinjët. Atëherë, kam marr A, B dhe C, pra që kam deklaruar nga era e parë, pra nga një ushtrim më sipër, më thoni kam marr të tipit real brinjët, pra nuk po i marr të plot, dhe në fillim fare po bëj kushtin. Më thënë që shuma e dy brinjëve të jetë gjithmonë më e madhe se brinja tjetër. Atëherë po vendos në klap, do të thënë që A plus B të jetë më e madhe se C. Këtu po vendos lizën dhe. Liza dhe duhet të tillë që sepse duhet që kur të plotësohet kushti një herësh për të treja, jo or, jo të paktën njëra prej tyre, por kur të plotësohet kjo treshe, atëherë është momenti që plotësohet trekendeshi. Atëherë këtu jemi hap klap gjarpërushe. Këtu jemi te pjesa e vërtet, do të thënë pjesa true. Atëherë po bëj pjesën else kur nuk plotësohet kushti. Atëherë kur nuk plotësohet kushti, unë thjesht po e jap direkt mesazhin, nuk ka nevojë për klap gjarpërushe hapse dhe mbyllse, sepse është vetëm kjo teke, edhe unë po japi mesazhet personit më ndryshoj brinjët. Atëherë, shikoj. Vendos brinjët që kur këtë mundësi mos të plotësohet. Atëherë, lutem ndryshoni brinjët. Shikojmë tani në pjesën e kur plotësohet. Gjë e parë po gjej gjysmën perimetrin. Atëherë, gjysmën perimetrin po afishoj të tipit real, float. Atëherë po vendos A plus B plus C të gjitha në klap, ndarë për 2, do të thënë gjitha gjysmën perimetrin. Atëherë float vendosa P e madhe, do të thënë P e madhe është perimetri real, që do jetë 2 herë P. Pra dy fishi i P së vogël. Dhe tani gjej sipërfaqen. Përsëri sipërfaqen float dhe me anë të formulës së Heronit, do thotë që s-ja është e barabartë me SQRT që është rreth katrore, që shëmzon P, pra P e vogël që është gjysmë perimetri, që shëmzon P minus A, R, keni parasysh që dhe midis klapave do shëmzon me njëra tjetrën. P minus B, R, P minus C. Atëherë pikë presi, tani me qenë se i gjeta, thjesht më duhet që t'i afishoj. Po keni parasysh që SQRT-n duhet që ta deklaroj si funksion. Pra do ta shkoj dhe të bëj include. Atëherë thuri include dhe do deklaroj cëmathin. Pra libreria cëmat. Dhe po bëj run dhe do bëj disa vlera kod që më përfshin kushte. Ndërkohë nuk më nxjerr asgjë sepse nuk kam bërë asnjë output. Atëherë me anë të outit, me qenë se i gjeta, pra përsëri jam te pjesa true, kur është e vërtet, edhe them afisho perimetrin e sipërfaqen. Atëherë bëj cout, vendos një koment me dy thonjzave dhe vendos sipërfaqja barës. Mbyll thonjzën edhe shkruaj fjalën S që kam. Bëj një end line që të ke mundësi të kaloj në rresht tjetër, mos më dalin në të njëjtin rresht, pra cout, dhe po vendos perimetrin. Në rastin tonë perimetri është P-ja e madhe, që është 2 fishi P së vogël. Atëherë P e madhe dhe end line. Ky end line i fundit nëse do ta shënoje. Atëherë po marr vlerat. Dhe po jap run. Atëherë sipërfaqja është kaq dhe perimetri është kaq.
Atëre, po marr një provë tjetër. Atëherë ju lutem ndryshoni brin, sepse kushti nuk plotësohet. Po marr po bëj prova të trekëndshën 60 që është sipërfaqja dhe perimetri, që dalin 24. Mirupafshim.